Ti jesh në pozicion të rehatshëm. Po. Un jam më gjyrashe. Po është me të majtë gjyrashe. Afro e topi në gjyrashe. Do përlasish me këtë pjesë të kamës, me të brëndshme në kamës. Hajde. Lëvizë po bëllë! Jo, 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 hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu. He, mos me ine tani. Jo, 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 pse, jo, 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 jo. Gjësana si e bërë tani. Si va bërë, jo, sa, jo, të e dhe, jo, të e dhe. E ka lëvizur, e ka lëvizur barin. Eri pas pa qilu. Dhe gjo, kusha nuk ishe shumë e mirë, Sulqe. Jo, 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 mos e... Sulqe, si e kjo barë, barën e gjithë. E gojë! Ja një minutu, e? Gojë! Gol të drejtia, barazim, s'ka për të drejtë. Bari e pa bari, barazim. Një të orë kitje edhe bëjmë, afrojemi këtu për një selfie. Në ndishtë një natën e mirë. Përshëndetje.